Teleshikues të nderuar, mirë se takohemi përsëri përmes studios ACTV. Studio e hapur e televizionit komunitetit shqiptar në Michigan, por që do të ndjekemi an e mban rruzullit ku ka shqiptar përmes internetit dhe mjeteve teknike. Si zakonisht të ftuar në emisionin ton, kemi njerëz të rangjeve të ndryshme. Sonte kem derin dhe knasin që të kemi me veten këtu në studion ton, një aktivist, një advetar shqiptar, një nacionalist të njoftur, i cili banon në New York, ka ardh shumë i ri në Shtetet Bashkuarat Amerikës, por që gjithherë e ka mbrojt me dignitet prej ardhën e ti nga mirdita dhe e ka mbrojt antikomunizmin dhe nacionalizmin shqiptar, duke njimur shqiptarët që të lirohen nga tutela komuniste e Shqipërisë, në krye me Enver Hoxhën, ma vonë me Ramiz Alin, e sigurisht se edhe ato të Slobodan Miloševićit, Serbisë dhe ushtrisë dhe tankeve të të mërshme që bani Serbia mbi popullën e pafajshëm të Kosovës. Pra kemi shumë çka të flasim dhe të ndigjojmë nga i fturi jonë në studion tonë, zotni Simon Pjetër Qup Qafa. Zotni Simon, s'pari mirë se keni ardhë në studion e televizorit të orë, ishte knaqësi që t'ju kemi dhe që të shkëmbejmë disa biseda së bashki, ju kam edhe mikë se unë një njofë që është se ka marrë në Amerikë tash 14 vite, mirë se vini në emisionin tonë. Mirë se ju kam gjetë, faleminderit për ftesë, s'pari të mirë jëni të përgëzoj këtë festë të madhe amerikane, gjithë të teleshikuesve tuj, po ashtu kam dëshirë që përgëzoj edhe ditët e flamurit që do të vijë mrena 2-3 ditëve pavarësia shqiptare, pra ne i dua të i përshëndes të gjithë dhe të falënderoj nga zemra për ftesën. Disa fjalë për Simon Pjetër Qafën. Simoni, si që thaq, ka ardhë i ri këtu, ka ardhë së pari baba i ti së bashku me nanën e ti Lizën, Liza Marku Qafa, ikën nga Shqipëria së bashku me një vajzë të vogël atërishte, tani e ndjera Dave, do të thotë motra Simonit e Madhja, dhe kishin vetëm atë fëmijë atëherë kur u shpërngulën nga Shqipëria në vitin 1949, me prejardhje pra nga Spaqi i Mirditës dhe kaluan në Kosovë, e atje lindën të gjithë fëmijët e tjerë, se kjo u ba ma vonë edhe një familje e njoftur dhe një familje që pati edhe mjaftantar të familjes, ashtu që familja e Pjetër Qup Qafës përbahej nga Pjetër Qup Qafa, Liza Marku Qafa që ishin zotë të shpisë, e ma vonë vishin fëmija Dava, Kujtimi, Maria, Simoni, Zoja, Mrika, Nikola e Gjina, që të gjithë ma vonë jetuar në Amerikë, të martuar, kanë lanë familje dhe kanë një trashëgimi me shumë nipa dhe mesa dhe janë ba një familje e madha, ashtu si Godfather, kështu, t'ju themi. Të kthenat e Simoni, Simoni erdi në Amerikë në vitin 1973, në moshën 19 vjeçare, nga Roma, ku ishte në një seminar për t'u ba prift. Por ai ma vonë erdi këtu dhe ju bashkua familjes, mbase familja Simonit kishte ardhë në Amerikë në vitin 1968. Simon, të kthemi pak në rinin tuaj, në fëminin tuaj, ju thaq rinin nga një familje, vinin nga familja njoftur nacionaliste, që keni ikë nga komunizmi, ma vonë i një shpërngull në Kosovë dhe ma vonë keni arë në Amerikë. Në thuaj diçka mbi fëminin tuaj, si ju kujtohet ju nga baba ato bisedat, nga babalaret dhe historiku juaj i ardhjes dhe ikjes nga jo, tutel anti, të med vërtet themi që se ka pa kush një regjim aqë totalitar dhe të mërshëm si ka kënë regjimi e në Verhojës. Po, natërështë se kur baba ju ka bashkëgjitë nacionalistave të organizum nga Mark Gjomarko, e cili humbi jetën në Shqipëni të luftu kërna komunizmit, në vitin 1949, mase si kishte fitu luftën komunizmi dhe ishte shpërdarë në për Shqipëni, nacionalistat e panë që nuk ishin ma
kur fa shanse me rikthy mrapa. Atëherë u detyruan shumica prej tyre, u detyruan me ikë në Kosovë. Në Kosovë na kanë prit mirë sepse ne ishim të mbrojtur nga Gjeneva. Kuvendi Gjeneves i kishte dhënë urdhën Jugosllavisit të gjithë ata që ikën nga shtetet komuniste, sikur prej Shqipërisë apo prej Çekoslovakisë, Jugosllavia detyronte të mbante, sepse ata ishin paguar prej Gjeneves. Fëmijëria jonë në Kosovë ka qenë pothuaj si të gjithë tjerë. Shpeshen na kanë mungu gjonat ma elementare që egzistojnë për një familje që sot në Amerikë asë kishin me besu të rritë se që ka në mungon dhe ne në atë kohë. Për mirë për baba, nona na kanë eduku gjithmonë se si me qenë të idealit, njëti të ideal që i kishte baba e më kundër komunizmit, me qeni mirë me shëshni, me kalun mirë me shëshni, mos me harru gjuhën, mos me harru traditat, mos me harru vujtjet. Edhe tjeri sa kemi arë në Amerikë, ne UDB-a në qënë të shdo 3-4 vjetë në shpërgullë këtë në vend, në një vend tjetër, sepse nuk ishin qefë që baba me ba shëshni me Kosovartë. Pra ne 3 vjetë për Dijevë, 2 vjetë në Lipjanë, 5 vjetë në Budisalës, 3-4 vjetë në Godansë, në disa vene tjera të Kosovës, Vëqitërë, në Podijeve, në disa vene, për arsye se kur baba fillon të me pajtu nga tresa, për me pajtu gjashe, UDB-a mërshin vesh që baba ka bo një shoqnit madhe një rreth madhë në Kosovë. Atër e shpën gërqin nga Podijeve, me që një stokë për Bjevjala, që atje një stok i duen edhe 2-3 vjetë me bot njëjtë e shështi. Pra ne, koha që kemi kalun në Kosovë ka qenë një kohë që nuk kemi mujtë kur me të zonë vend, sepse nuk në lejojshin me nejtë, në detyrojshin mu shpërngullë për një vendit një vend tjetër, tiri sa dikur baba e vendosi me lyp leje edhe është ka shku në Itali, prej Kosovë ka shku në Itali, ku kanë prit azil politikë, si gjithë shqiptarë tjerë, pra se kanë arë në Amerikë. Simon, ju kujtohet atëherë ma vonë, edhe pse të qëndruat disa vite pa familje në Romë, shkuat për Prift dhe ma vonë vendosit me arë dhe ju më bashkua familjes kështu. Në rinin tuaj, ju si e kaluat atë kohu gjithë shumë mirë me shqiptarët të në veçantime malësorët dhe në atë kohë ju inkuadruat që të bashkojnë isë bashku, bilet mërët pjesë në atë kohë dhe formuat një klub Besa ku ju edhe lurët se kini kene dhe njoftun edhe si futbolist, mjafti mili një klubit shqiptarëve këtu i qujtu në Besa, po? Familja jeme ka emigru në Stamford, në kaderi ka të baspojnë. Ndë 73-shin janë kanarë në Detroit, si din ti në atë kohë Shqipnia ka qenë izolume. Na s'kemi pas drejt me marrë letra, asë telefonata, asë... Kur farë komunikimi me kushri tonë, me dajt tonë, nuk kemi pas. Në Detroit i kemi gjetë malësuar cilë nga kanë dalë dajt, kushri, miqë, sepse nga kanë pranu sikur se t'ishin na një familje prej malësie, prej treshita, prej hotita, prej grudea. Nuk nga kanë ljargu, por nga kanë afru. Edhe na i kemi konsideru malësorët si pjesë e familjes tonë, sepse ta ishin të vetëmit njerës që ne i kishim si familje. Edhe malësorët nga respektu njerës zakonishëm si babën, kujtimin, e ke marë familjen tonë, kriju me dhe një klub futbolistik Besa, cila ka pasë sukseset mloja në këtu në Amerikë, si një klub amaterë, edhe kemi kalu kohën zbashkët me malësorë, por si të ishim të një familjes. Pra ne i për mu është... Unë më burëm që i kemi pas malësorë që nga ka në afru, edhe na si shpia qasë nuk mujmë ju dalë borgjit kur malësorëve që kanë bëha ta për ne, e si nga kanë pranu, e kanë do atë miren e të keqen me ne, dasë ma festa, vërime, shdo gjoj e kemi pas për borgjit. Babaj ju i ka keni rapsod, i njoftën dhe unë si fmi atër i ri që kom ardhë me kujtojt dhe këndon të kang me sharkije, me qyfteli,
ma shumë me sharki dhe shumë malësor e gjenin vetën të lumtur që të shkojnë ta nigjojnë Pjetër Çuprin ka këndon kangët e fishtës, lahutën e malësisë, e dinte gati përmendsh po thuaj ato kangë i knote bile më ka nolë një herë me ken aty me të ndirin tani lek lëzgjuraj në New York që ka vdek dhe ai nuk e një gjuë me po i ra fort e rahi fort sharkin, ha ha, për me një gjuë kishtë të qef një vëmendje të thellë dhe në një gjuë me vëmendje, ju kujtohen ju në rini ato, po se, kong të babajt. Baba gjithmon, baba nuk ka ditë kong dashnije, nuk ka ditë, baba ka ditë lahutën e malësisë, gjitha kong të babë si kanë qenë, kanë qenë, lahuta malësisë shumë e përgjesh fishtes, si konga Avdis, konga Osokuks, Zharnicës, gjitha i ka dit. Ajo ka qenë kryesoria e babës tim, sepse aje ka pas një melodit veçantë. E ka pas një zotë bukur, por e ka pas një melodit veçantë, se gjatë një kongë ta ka ndru melodin 3-4 që mos më mërzit me kongën, sepse nga gjithë e dim vjeshat e patëgjeshvishë janë gjata. Më kujtohet një rast kur ishin në Kosovë, në Sobë Burrave, kishte ati edhe agentat e ODB-së për më armën në digjush ka poflasë e si poflasë, edhe janë epshin babë qeftelijës me knu, po mirë po baba kërë mërë ke qeftelijë në ke kongën e lahutës dhe prej ke shki, për shreja më të kërë a ka dalë hizdo kërë shki, se si a mërë të qonë rranisë. Edhe dikur ata agentat i thëshe Pjetër në myte, ju ma keni dhonë qeftelijën, ju dini që kongë dashnije nuk di une, pra dhe s'kini qare pa në digjush. Edhe ka qenë, e ka pas, o kërë shumë enigmatik baba, ka të hjek shok si magnet. Por o kërë i urt, o kërë shumë i urt baba, o kërë shumë vështirë ti me janë zerë ujt babës tim. Por në që se e kërë anu te e prashtu, me bo mu i thnu baba, e na thmija di mirë, baba nuk veket dorë ne, po kërë u lodhë ka e me ne, u duke me ikë, se ajtë, ta pësëjke ne, jo të ra me zho, po duke me ikë prej tina. Por ka qenë njëri paqës, o më nu gjithë mund me bo paqë, kur nuk e ka marë kanë përgoj. Edhe në që se, edhe kur kanë thirë me, për shemo me pajtuni nga tresë, edhe në që se ajtë që e ka thirë, për shemo si plaki i tina, i ka thonë baba le, edhe ti ke pa gabim, edhe kë gabim, ledi ato, ti harrojnë, edhe i ka bashku, e i ka pajtu. Umet me pak boqë të leshikuzve atë pjesën sportive, ju një marë me sportin, keni luaj mjaft mirë me skuadën e Besës, këtu dhe shumica keni jetuat e në Hemtremi, keni Detroit e kështu, i një bashkuar i një dhe keni formu një klub të njoftur, sportiv që keni luaj dhe keni lanë dhe rezultatet mira në atë kohë, me gjithë se jo profesionale, se edhe kushtet ishin të atila atëherë, por si e keni këte i kaluat pjesë të linis të uaj në mënyrë sportive me sportin? Une kam luajt edhe për New York Eagles në American Soccer League, por shëshnin që kemi pasë me Besën dhe Detroit, është e kam e me gjithmonë zemën time. Pra syë se kemi pasë një shëshni ja zakonisht të afrume e vlasnore. Kur s'kemi bo fjallë njënë me tjetërit? Kur nuk kemi shty njënë me tjetërit? Në trening të jedi mirë që kemi blunë kuna shokve tu, ndoshta dojherë kemi ljujtë ashtë për kuna njënë tjetërit, por kur nuk kemi nga tru me fjallës me kacafyt me njënë tjetërit. Pra dhe ka qeni shëshni shumë o shumë shtirë edhe me përshkru, ashtje me këtë bashkum. Të këthemi pak nga ona familja juj, gjaja me shetër, zdo njeri ju është familja, mirë ishtë ju para dy vitve humë bashkortën tu e Lizën, por shqyrë keni djallin Palin dhe Gjaklinën, Nipa e Mbesa dhe kështu, na të rgo pak për martesën tu e kriesën e familjes këtu në Amerikë, qëfar viti jeni martua, dhe gushlime prapë po theme dhe përhumjen e matë dashturës jetës tuaj, gruës tuaj, bashkëshortës tuaj, Lizës. Faleminderit, unë jam martu
në vitin 1984, kemi pas një martesë jashtëzakonisht mirë, të kuptueshme, kemi pas respekt për njëri tjetrin. Kemi punuar të dytë, kemi krijuar një familje, por fatkesia, jeta i ka këto dredhinat e veta, pra ne kur ka qenë një shok për mua kur i kanë bërë diagnozë gruas me sklerozë e trunit, Alzheimer, si i thojnë amerikanë. Edhe pse e dishim që një ditë ka me arë funi, sepse ajo smundje në 90 vjetëve, 12 vjetëve, e kemi ditë që ka me kenë marën. Po mirë, për gjithmonë i kemi nejtë besnik një një tjetërit, kjo ka pas frikë gjithmonë me se Sofie, gruja, po ka pas frikë, se shumë e ka pas mërzi këtë shpinë e pleqëvet. A dini edhe, më ka pa thonë, ishala nuk bona më shku, ma mirë me vdekë se më shku në nërsin homë. I thonë që që gru, na jemi martu bashkë, ja kemi dhonë besën një një tjetër, si për të mirë, si për të keqe, si për shtetë mirë, si për smundje, si për pasëri, si për vërfëri. Pra ne, sa të jesh gruja jeme, e sa të mujnë me jetë, së në kondë mija, ty nuk kemë shku në nërsin homë. Edhe i kam një mund, kemi nejtë, edhe qashtu e ka kalukohet, ka vdekë në shpi, pa një ditë nërsin homë. Edhe thmija sët e përbeni, shpesh dhe të kiboni për ne ka qenë një mështetje madhe, sepse edhe thmija kanë vujtë shumë. Kure shishin nanën e tynë, se ka qenë nanë e mirë shumë, pjerë zakonisht nanë e mirë për thmijë, e i ka edukua, i ka deshta, e se i preneka edhe ata, i shisham shpirtresht vujshin shumë për smundjen e nanës tynë, po në i thësha, mëski dhe atje, sa të vje koha për nanën me vdekë, kanë me dalë, kanë me dalë njekimet, kanë me dalë ato këto, po e kanë ditë njerë. Por prapë se prapë, edhe pse e di që ka mos mua me vdekë prapë, si kurse të kisha me këthy kohën mrapa, prapë dhe të martësha me ta. Të lumë, të lumë të ajo pas dritë, pas tokë në letë, e jo pas lënë baftin në fakën ju gjallëve. Te vazhdojmë pak me jetën komtarë, të ujen unë sa që ju kom takua para 20 viteve, kur kom marë në Amerikë, si i ri 20 vjeqari, ju ishi pak para meja atër, por me nacionalistët shqiptarë. Në atë kohë ishin të njoftur familjet Mullosmanaj, familjet Kupi, edhe shumë familjet tjera, Gjon Buqi, Gjon Buqa i shkryetari Vatrës, Zef Bala, Zef Përnocaj, edhe shumë të tjerë që smunja o përmen emnin, Ramizdanje, shumë të tjerë, dhe filloja jo, lëvizja e fuqishme antikomuniste në Shqipëri edhe në Kosovë. Në të njajtën kohë kemi mbështet edhe demonstratat për lirinë e pambarësinë e Kosovës. Kemi dalë me qindra herë në demonstrat. Si i përjeton ato ngjarje dhe kur dita ditës po i humbim ata njerëz të mëdhej që na kanë marrë ne si rini dhe na me ta kemi dalë në për protestat antikomuniste kundër regjimeve të ndryshme diktatoriale si në Shqipëri, pashtu nga armiqët sërboslav qetnik të Serbis. A ju kujtohen ato ditë? Më kujtohen mirë, më kujtohet edhe kur jemi njoftu bashkë edhe kur kemi marë pjesë demonstrata bashkë, si kundra partisë komuniste në Shqipëni, si kurse kundra sërbet. Nacionalistat kanë qenë përthuja se o njëra e Shqipërisë. Për asyje se ata kanë ditë se që ka me gjithë Shqipëtinë po hini komunizmi. E se shumica nacionalista, për shemo Kapidoni Mërdice, tjerë nacionalista, Mirakajt, e tonë ata kanë studiua dhe në për universitetet huja, në Vjenë, në Romë, Francë. Edhe e kanë ditë që ka do me thonë komunizmi. Popli nuk e ka ditë, popli ka qenë pa shkollë, nuk e ka ditë. Edhe jonë rejtë. Enver Hoxha ka thonë, s'keti me hongër ma me lukë drunit, po ka me jodhon lukë të arit. Ata me ripush dil kuna pasonikve, e ma ne i kur fitoj Enver Hoxha, ja murë dhe lukë të drunit, i la pa lukë krejt. Nacionalistat kanë sakrifiku shumë. Unë e tonë jetën kam nejtë me nacionalista, se baba jem ka qëtë nacionalist.
Në Shqipni nuk ka më zhdu komunizmi për nuk o studiu lufta nacionaliste kundra komunizmit. Sepse nacionalistat kanë sakrifiku zhdo gjo, kanë sakrifiku pasuri, familjet, gratë i kanë qunë në internim, thmija ju ka linë në internim, kanë dalë 20 vjeqarë për internimit. Pra ne, na kemi ditë se shka të u bënë Shqipni. Edhe kjo ishte arsia se kemi majtë gjallë demonstrata kundra partisë komuniste në Shqipni. Murzu, mu përmbysë ajo partisë, sepse ajo ka qenë koha ma flisht e kombit tonë. Ne kemi historitë pastër, ne kemi historitë madhe, 3.000 vjeqare historitë, për pjesa ma flisht e historitë shqiptare ka me qenë koha e komunizmit Shqipni. Sepse aje ka vra inteligencë shqiptare, aje ka zhduk shqiptare, aje ka masakër shqiptare, një sërbë se ka vra, një grekë se ka vra, veç ka nejtë të vra shqiptare, të i fut në përbuzhe, të i pushkatut, pa fajshem, pa kur farfajt. Qfarfaj ka pas thmija në barkë nënës që ka shku në internime, ka dojnë për internimit 20 veqarë, qfarfaj ka pas aje? Ja ka nëllu shkollën, ja ka nëllu edukatet, e fatkesia ma keqe, si është të nënëllë nësët, është se kemi fillu me i harru vujtet që i kemi pas në në komunizëm. Kemi arë në Amerikë, kemi bo pasëri, kemi mush barkën, makinat e mira, venat e mira, rakit mirë, edhe po harrujmë se shka ka nëllë Shqipni. Edhe për atë arsye, Shqipnia të ashtë 30 vjetë, dhe që mu përmisu, është shku mrapa. Do të thot ti menon që duhet mu rishkrua historia. Pa tjetër, pa tjetër. Përsaj për këtë Kosovës, se shqo, kumë i shqiptarë, kur ma mirë së kënë se sëtë? Kemi Kosovën të pavarën, kemi Shqipninë shkojnë me vime, mujnë me investuar, por për nuk e bomë bashkimin kontarë, nuk kemi fitu, asë kemi fitu kur gjo, kur gjo hiqë. Pa bashkimin kontarë, nuk ka Shqipninë, nuk ka Kosovën, nuk ka komë. Pra ne dy qeverit tona duhet pa tjetër me përnu për bashkimin kombëtarë dhe sa ma shpejt. UÇK-ja, nacionalistat, ata gjithë kanë luftu për bashkimin kombëtarë. Ashtë turp sa 2023 që me ardhe mos me në gjithë bashkum. Nuk jemi 100 milion vetë, jemi 3, 4 milion, 5 milion vetë. Duhet mu bashku. Si ju përqej Evropës, Amerikës, si ju përqej, na duhet me bo bashkimin komtar. Po së bo bashkimin komtar, këtë e kemë. Do të thëmë, me gjitha lidhjet që kemi edhe ne këtu, si shqiptar me potencial të malë, duhet me gjdo kusht me kërku bashkimin komtar. Se ty të kujtojt, kërkoshim dikur Kosovën Republikë, me e bo me shtetë. Do të thotë, s'kemë menu që përban shtetë, po shqyru ban shtetë. Ta një edhe bashkimin komtar duhet së zban ka marë, da? Diasporat kanë fëshit të madhe. Për ata vinë politikajt për Kosovë e për Shqipnijët e diasporat. Lypin kërkojnë pare, lypin nim, lypin bështetje. Për mirë, po qka bojnë kur të kthehen në vendatje? E harrojnë diasporat, shlasit për diasporat. E diaspora ka bo, që ka bo diaspora për komin shqiptar, nuk ka bo nështë kur Shqipnija. Diaspora ka qenë ajo që ja ka dhonë, që ja ka dhonë krahin Shqipnisë e Kosovës për të mëri ku jemi sëtë. Pra ne nuk duhet me harruata. Na duhet, na diaspora kemi me bërgjë me ishty që dy qeverit që më bashku sa ma shpetë. Ne po shjetë edhe në ekran, disa foto i kemi vu, kemë di medalë dhe ka i 10.000 vetë në demonstratën në Washington. Ju keni një priardhje demonstrative, ju keni pasë edhe vlaun tuaj kujtimin tani për shëndesim. Nuk është mirë me shëndet, po jurojmë shëndet të mirë. Ka gjuhë me shumë dolar, shumë mjetë financiare, me radioemisionin së bashku me Gjën Lëllgjuraj dhe me shumë radioprogramme tjera. Do të thotë, për mes propagandës ne i kemi qitë njerëzit në shesh me demonstru. Po ashtu edhe vlaun tuaj Nikën i cili ka demonstru antikomunizmin dhe ka keni vendosur edhaj. Do të thotë, kretë rila juaj me vlazën e kështu kemi kenë për një demonstrat, kemi kenë me demonstru para gjithë botës për popullin tonë. E shihni që ne kemi bandi qka,
jau mërmenja që kemë bënë në ndikim që tjetë Kosova e lirë, që tjetë Shqipnia e lirë? Pa tjetër, pa tjetër. Vetëm ai që është i verbërt, ose ai që nuk do të me ndigju, nuk do me pa. Gjithë kush e din që diaspora ka bëtë shmës. Diaspora ka qenë... Diaspora ka qenë rronja për me shty sot, përshamu për me ba Shqiptin e lirë, me pas Kosovën shtetë independent. Pra ne, në qohë se harrohet diaspora, një gjohë e kam shumë, e kam folë shpesh edhe në përmledhje. Une nuk e kuptoj se si dy qeverit shqiptare, se në diaspor ke edhe intelektual, ke intelektual të mëj, se si as njona nuk u korit i herë me thona diçka, ti zgjellim edhe to për i diaspore, ti bim në qeveri, ti adhojmë i pozit, që ose Simon Qafa është mundet me qenë ministri mbrojtës, se mës me bo ministri mbrojtës, që ose Luigi është mundet me qenë drejtori i bëjqis, se mës me pru prej Amerike me bo drejtori i bëjqis, po nuk e bojnë, nuk e bojnë, të me thoni, binë shkelim. Shifë që ka bojnë ju që keja për Kosovët, e ku jemi sënë? Ku o Kosovë e sënë? Korupcion. Hajnia, korupcioni, egoizmi. I kemi tokat, e kemi Presheve, në Luginë e Presheve, se i kemi tokat, alohat, Mitrovizët, në Sërbë. E na dojmë me shku për shemo, me shqit menet ma dhe kështë për i dalim zëtë Ukrajinësa, për i dalim, dhe një zëtë të cënë e basfari, sepse i kje venet e okupume. Masa nej, shko e zgjili troje tjera, kur bomi bashk, kur bomi bashk, një shtetë shukur nga ka kryu zëti, pse, kujtojt i se zëti s'ka dit me kryu shqitnin copa-copa? Kush din ma mirë se zëti? Ti më trego mu, kush din ma mirë se zëti? Aje ka kryu Shqipnin një copë. Naturalisht. E na kemi bo copa-copa. E sëte kemi copa-copa edhe nuk njim. Vetëm ljoftojmë për pozit, për koltok. Si, Simon, i gja nuk e kuptoj. Ne dim si Shqiptarë dhe me u bashku në luftra. Vetëm në të shtirësi të mla dim ka njëherë. Edhe atër jo me u bashku, krejt. Ma te për kemë ba luft në lokale në për histori. Shifet lufta nacional shqiptare, gjaku i derdhur pa nevoj, me cina e mija intelektual që i ka vra e regjim. E kem di edhe dim që ka ka ba, e lësot ka njerës që thonë rënoftë e nëvërhoxha, festojnë ditlinjën e nëvërhoxhës në Kosovë apo në diasporë. Si e merë një ju këtë, si ju thoni këty në njerësve, që bile ka njerë në internet, atje në Facebook, ka kapesh me ta, si mund të nëllën kjo? Përse nëllë kjo i natë? Se më shohë vetë për i natë banë atëse. Unë nuk i fali. As historia s'ka me i falë. Se le unë, unë shëm kërkushit. Por historia s'ka me i falë këta që i kanë arru vujtet, që i kanë arru vujtet e torturat e komunizmit. Edhe sëtë, sepse kërë kënë Shqipnia izolume, nuk ju kam në faj shumë Shqiptarve jashta Shqipnisë, se s'kan di që ka të banë Shqipni, nuk kan di. I ka mashtu e në Vërhoxha me propagandë, ashtu. Por tash, tash që e kanë pa, kanë shku, kanë pa, asishtë, tash nuk e kuptoj, as nuk ja fali se si ende e kanë partinë komuniste e në Vërhoxhë në zemër, e ku në Amerikë. A mos e kanë prinon neve, nacionalistave, apo me të vërtet besojnë ata se në Vërhoxha ka ka i mirë? A di si, nuk e kanë minat e tënë, e kanë se nuk dinë ma gjatë, se me ditë pak ma gjatë, pak ma gjatë. Miloševiqi ka qenë një nërë armishtë tënë matë maj që i kemi pasë, edhe maj madhë se Tito, barmiko maj madhë që i kemi pasë për Shqiptarë ka qenë Miloševiqi, pa tjetër. Po Miloševiqi nuk ka shku të vra sërbë, po ka shku të vra shqiptarë. Ha? Me në pak. Da kjo vetë shqiptarë. Ka shku të vra shqiptarë, asë i sërbë se ka vraj. E në Vërhoqa që ka po? Ka vra shqiptarë, vesi me vra sërbë, me vra grekë, me vra turshë, ma dhe zezë, ka vra shqiptarë e vetë.
Ti më thuj, jam kryetarit jëtë, e unë të bi push, për qëfar kryetarit jëtë jëmë? E këta ignorantat ende nuk e kuptojnë, edhe për ata e mbështesin. Le të kthehemi pak të situata momentale. E thatë, në Shqipëri ende janë të bitë e nipat e komunistave. Pajtohëm. Ai regjim nuk po shkon mirë, nacionalizmin e kanë thye, nuk besojnë në një Shqipëni të bashkuar, ashtu si e ka falë Zoti, naturale, etnike, që shumë njerëz kanë vdekë, edhe lufta e fundit në Kosovë kanë pas një ideal të bashkimin kombëtar dhe kur gjatë tjetër, një flamur, një hymn kombëtar, një bashkim kombëtar. Kështu kanë vdekë gjithë prisat dhe dëshmorët e UÇK-s. Sot, ajo nuk po përbuzet. Bile me jothonë në Tiranë, e tash mirisht edhe në Prishtinë, të këqyrin me përbuzje, të këqyrin me habi. Çka është kjo të ne? Pse në ollë kjo? Si? Kjo është, si thash për para, është egoizmi. Na, edhe mu bashku kemi me pas problem, beso? Kush më sepse, plinë? Sepse kush më bakretar? Ku me bakre qytetin? Kush me kenë minister? Kemi me pas problem, se aji Kosovari, dhe të unë jam kryeministri, aji Shqiptis, dhe të unë jam. Veç unë edhe s'ka tjetër. Aji Kosovës ka me thonë, jo une. Aji Kosovës ka me thonë, dhe me bo prezidentin kryeqytet, aji tjetëri ka me thonë, jo dhe lam Tiranën, edhe kemi me pas problem. Sepse, nina ka marrë në qafë koltuku. Sëd, politikajt nuk luftojnë për komë. Luftojnë për kultushe, luftojnë për pare, për pasuri. Pra da, edhe nuk ju interesën, nuk ju interesën. Bashkimi i kombëtar, si u sheshon edhe i shala i lusë zotit që unë jam gabim, sepse nuk e shoh të shku për i bashkimit kombëtar, por e shoh të largu për i bashkimit kombëtar. Me si më shku prej bashkimit, jemi të ulargu. Edhe kjo, ka me na pengu shumë. Nështë, unë jam gabim, ishala, thëtë zëtë, jam gabim. Kisha me pas dëshirë, me kënë gabim. Por unë ju besoj syve të mi, ju besoj veshve të mi. Nuko, na kemi një problem të madhë. Jo vesh na shqiptarë, por kretë njërzimi. Sëtë, e vërteta nuk ka fërë të rëndësi. Në qofë se ty të ngëllën mirë një rënë, po të ngëllën mirë ty në veshë, keme besu rënën ma shumë se vërtetën, sepse vërteta nështë nuk përqenë, që kanë të thonë nuk përqenë. Atërë pëse me besu të vërtetën si së përqenë, du me besu rënën si përqenë. Edhe ky është problemi kryesor. Manipulimet jonë ashtë loja, ka hi një farë krymi mrena mollës, që dhe ta prishat mollë, sepse manipulimet jonë të noja sënë në komunitetin shqiptarë, si jashtë asim mrena, si Shqiptisë, si Kosovë, si këto. Gjithkot. Edhe në qose na vazhdojmë me ju besu manipulime dhe i lejojmë ata me na manipulu ne, na kemi me dështu, s'ka tjetër, s'mundës. Apo duket, Simon, se prej një mërgatët që vetë Miloševiqi tha në Hagë me ka shkatru mërgata shqiptare. E nesot jemi ba për tacë, jemi liru pak fort, nuk i dalim zëtë kërkuj pa drejtësive që përbanë, qysh me këta që i kemi në Hagë e me shumë gjana tjera, asë një protestë se kemi ba ma, rrim duar kryqë, presim dhe që ka na vjenë si zogut në zgur, edhe këto mardhanjit që përbohen, edhe Balkaniada e Diramës, Balkani hapur, këto duhet me i protestu, këto duhet me dalë hapur, në shesh, diaspora duhet me ngrit zanin e vetë, si gjithmonë që e kem ngrit kunder këtyn e padrejtësive. A menon ti një gjatë? Ti e 100%, 100% je në vitë barë, që ashtu duhet me kenë, për problemi është se na jemi armiku njën i tjetrit. Unë e kërqurna ka jenë mjesë, e hapi Facebook-un e i shën njështu
që fol keq predikant, nëse ti nuk e sheh emnin atij kurtit, nëse e mbyll emnin kurtit atij, ja mbshel emnin, ti kujton se janë të fol kundra serbëve, të kundra armishëve ton. Po ma ne kur e lexon, të fol kundra ministrit të Kosovës, të fol kundra presidentit dikush të Kosovës. Ore, s'ke nevojë me fol keq për njëri tjetrin se janë të fol keq armishët ton, ja. Problemin më të madh që e kemi që na nuk jemi të pjekur me kuptu politikën serbo-turke. Edhe kjo është të na marrë në qasho. Ata janë më të përparuar se na politikisht. Edhe dinë si me manipulu, si me bë drejtha. Edhe na fillin dëgjojnë. Jo pse kemi dëshirë me dëgju, po naiviteti jonë na ban me ndihju ata, atër flasim ke shkuna ministrë Kosovës, flasim. Kur i lexojnë disa komente publike, me kënë të sulmu Miloševićin, ashtë fort edhe është tepër, se le më kryministrin talë, apo prezidentin talë. Po, a mos ka hy pak edhe politika e Shqipërisë komuniste dhe në Kosovë, i kanë shua rajtë edhe këtu i shop pak, në unë e ti, nifemi tash 40 vjetë, më t'is duhet më prish asë për Amna, asë për Albin Kurti. Në kemë bënë gjithmonë një politikë neutrale tonë. Dhe hinga kjo, e shoj ju keni kënë kohën e funit aktiv në Federatën Pan-Shqiptare Vatra, e cila ka një histori dhe një lavdi të malë, sepse atu ishin kolosat e kombit, ishin Konica, Noli, dhe ishin shumë të tjerë të plejadave që i kanë lanë shumë Shqipnisë dhe kombit shqiptarë. U formua ndegët para disa vjetëve në Amerikë dhe të u fuqizua ndegët e Vatrës. Po diçka aty nuk e që si duhet dhe ajo Vatër e nacionalistëve shqiptarë dhe të ndjerit Agim Karadzozi që ishin të fundit dhe Gjon Buçaj, tani e morë një rini filluan me ba politike në njërat të ndryshme. Ju ishi edhe kryetari një dege ma të fuqishme të Vatërs në Amerikë në Harsdale, me kujtohet. Hudson Valley. Hudson Valley. E mande i vlau ju i dikur ishte një në themelius të Vatërs, këtu në Michigan, kryesoret. Si nolli kjo që ju ma vonë një muët, ma vonë vendoste dhe u largu, kom një gjutë edhe keni lanë dorjekje publike nga kryetari degës e Vatërs për Harsdale. Vatra është Vatër, nuk mundet kërkësh me ja mëhu. Është 6 mujë ma vjetës e pavërësia Shqipërisë. Vatra ka bëtë shmës për komën qëtarë. Për mirë, po, une vërtet kam dhënë dorjekje, jo minotit Vatrës, për kam dhënë dorjekje që duhet me jafshu disave që janë ma aktivë, sepse unë jam 68 vjeqarë, jo me këtë angazhim, jo me angazhim, ja u kam shu që edhe tjerë t'hinë Vatër. Por, një gabim kemi bërë, gabim trashenik që kemi bërë të vitet e funit, se na kemi këshyrë jo për kualitet, Vatran kualitetit, por për numër, për sasi. Edhe ajo e ka bërë pak me se grinja e Vatranet në me veti nuk është e mirë. Jo vetë Vatra, po edhe kisha, edhe parti politike, që se kanë nga tresa njënë me tjetin, nuk është e dobishme për një organizat, një shëshat, një federat. E kur të këshyrish me marë sasi, nësi me marë kualitet, e prish pa kualitetin. Ashtë, si thëtë një fjallë vjetë, ma mirë me i pas një 100 të forë se një mi të likësht. Se higjë që farlome aty, dikur Vatra s'ka prënoj që antarë komunistat, partijës komunistat? Vatren anmisht e komit shqiptarë, shqip folësa, e u rejnë Vatren. Edhe për ata e sulmojnë, e u rejnë Vatren, nuk e dojnë Vatren. Menojnë që dinë ma mirë. Ma ne ka nërë dhe desan Vatre që këtojnë se është pronë atyne. Sukur Onesis Coney Island i jyti, po pje fjallë, edhe kujtojnë që Vatra është e tyre. Vatra nuk është e kurkujna. Vatra nuk është e presidentit, Vatra nuk është e
e katolikëve, vata nuk është e muslimanëve, vata nuk është e jugorëve, veriorëve. Vata është pan-federat, pan-shqiptare. Edhe 100 herë jam kam përmend, intelektualëve të vinë atje, mojnë fjalim vata, thojnë që shata vatra, organizata vata. Ore, nuk ka shë vata, nuk është shëqat, nuk organizat, vatra është e federat. Pan-shqiptare. Kur ta veshti këtu mrenë e ta kuptoj shka do me thonë federat, atëre ke një përshtypje tjetër për vatrën. E, vatra është të mënuhet, po mirë po, i kanë hi ato forcat që kanë qenë gjithmonë kuna njënit tjetit. Që kemi pasë edhe kishat, në Detroit që i kemi pasë nga treza njënit me tjetit, po, edhe kishat, edhe organizata tjera, si politike sërë. Por, vatrës nuk mundet kërkush me jahup historinë e saj, edhe punën e saj. Unë kam dhënë ndërjeke, sepse kam menu që nuk jam ma në gjenje me një mu vatrës ashtu si duhet, edhe sa batrona me disa njerës, se disa njerës në vatrën nuk i kam deshtë ashtu si du, atëre ma mirë, edhe unë jam gëtë, jo si baba jam, për dhënë kam qef paqë, qef bërë paqë. Se mund nga tru me ty? Që është du mund nga tru, kam italianë, gjermanë, spadion dhe sërbe, që kam të li farë kolësina më shku mund nga tru, zu mund nga tru me ty. Ti je jemi, ti je shqiptarë, s'ke ku me mqu, a s'kam ku me qu. Ti me mbavra babën mu, e me t'pa unë e në rrugë që ati në 7 vrasë, po me i pa 5 zakë të t'hypë t'i shkelë, ma unë e t'kam e dalë zë ty, dhe përse ma ke vra babën, se jemi shqiptarë, e kemi në gjatë. Po, nuk du me t'garkua me këto, po me gjithë se populli edhina ata që po në ndjekin, ma vonë, shqiptarët janë pak edhe të ndjeshëm kur vjen punat e lanja këtyne mirë njohjeve. Janë shumë njërë që e kanë meritua ma shumë se disa tjerë që u janë lanë mirë njohjet nga vatra. Për shemëll jo me thanë, po s'ponan ashtë sot gati 80 vjetë që anë Vaseluikaj, i cili 55 vjetë ashtë në vatrë. Dhe ashtu sa ka pas a i mundësit e ti, shoqisti ka vimi alani minjoj e pëse s'ka lek, nuk matet gjithë ka me ata që ka thellet i vetë, nuk matet veç me sasi, po dhe me cilësi e me vujtjet njerëzve për ata që ka kanë besua, dhe aty menoj që ka kanë i mangësi, lanja këtyne minjojeve, këtyne do të thot, janë përzi e punët aty pak. Ka njerëz në vate që e kanë mëritu edhe i kanë marë. Ka njerëz në vate që se kanë mëritu edhe i kanë marë. Ka njërës vatër që e kanë meritu, po se kanë marë. E nuk është krejtë fajë vatërës, është fajë disa individualëvet. Disa njërësve që... Edhe ato shtetet, dy shtetet tona, i kanë ato interesat e veta, të falë, i kanë interesat e veta dhe mënohen dhe meke se cili për vetin me dekoru di kanë që pëdel zëtë mu me dekoru dikan që ka me folë mirë me mua, mështu është i farë politike, si gjithë kënë tjetër, se shpesher ata që e meritojnë nuk e marë. Nuk duhet me qute e për gatas, nuk duhet me marë për të madhe, ta vazhdojnë. Dikur i ka më njëranë në menë për shemë, ka me thonë si mërë, e dekorova Simonin e jo Luigjin. Por është ma mirë, ata mira për shbanë se na me bo polemi apo me shti njëni kuna tjetit. Kanë me kuptu dhe ata, dikur kanë me kuptu se kush i ka mëritu kërë. Shë që? Si folën për nacionalista. Kënë njerës nacionalista kanë ra parashutista Shqipti, kënë njeri që ka vra babën e vetë mos me ra gjallë në dorët komunista se ishte plagu rronë, se ja kështë i dhonë besin njën e tjetit në. E sët një lapidare se kanë Shqipni. Mark Gjomorko ka qenë ajtë që ka fillu luftën nacionaliste një lapidare në Shqipni se ka. Ka lapidare kanë tërsh prej Turkije, Serb dhe asit dhe për sheshe që nga kanë shty për 50 vjetë. Politika,
Politika është kjo. Po politika ka politi. Politika ka hidhën kish. Edhe në kish ka hidhën kish. Edhe në xhami gjithkon ka hidhën. Unë nuk duam me fol, por unë i shoh se ne po i baj për veti, po politika ka hidhën gjithkon. Sot politika është gati edhe në familje na ka. Edhe në familje. Te kalojmë pak edhe te kjo. Kohën e funit një miki ju i Luis Romano, dhe sigurisht me pëlqimin dhe bashkëpunimin e ngushtë nga ju, edhe kini venos me ba një liber autobiografik mbi familjen tuaj, In Their Footsteps, Chaffa Family, 300 Years of War. Ky është liberi që ka dalë në shtyp para disa muajve, dhe kemi edhe ne në dorë, këtu në Detroit në Karandori, keni ba në një liberi, një munua me qitë disa gjana familjare këtu, që mos të mbetën të harruar, apo t'i kenë nipat, mbesat tuaj, miqë tuaj, kudo që janë, që t'kenë mundësi, që të shofin për familjen Qafa. Sa jeni të knaqër me këtë botim, si a janë shtë arritë që dhimi juaj me këtë vepër filestare të familjes tuaj? Si e shini? Ky libër nuk është libër historik. Është ma shumë jeta ime, jeta babës tem, jeta familjes ime, jeta Qafajve të Shqipni, për shemull. Në 1916 ndresnu Qafa me gjyshin tem, me vlanë e vetë, me pjetë Qafën e vjetër, me kumare kushrija kanë zonë pritën qete sërbe që i la kështë gjegë, në rosh kishat e shpijat e tjera, edhe kanë vra një qetë sërbe në Qafë malit, ati atë natë ka vdekë gjyshi jem, nesit ka linë baba jem. Ky liber, unë jam i knaqën, sepse këtë libre kanë dhe shumë Amerikanë. Edhe po shkrujnë mrapa, Luis Romanet edhe Mina shkrujnë një mail, shumë libre interesant. Ne kemi ditë që ka vujtë poplë shqiptarë, por nuk kemi ditë që ka vujtë kështu. Edhe për këtë arsye kam shkru anglisht. Që ta koptojnë të vujtë, që shka do me thonë vujtët e shqiptarëve. Së të këtë vujtë, si ka familia jeme këtu në këtë libre, i kanë gjitha familje, me mija familje shqiptarë. Nuk është veç familia ime, po gjitha. Po nuk kam mujtu në mishtikë të në familje, edhe për këtë arsye. Pak jam i dëshim, nuk e di se shumë shqiptarë nuk e kanë dhe, ma shumë 80% libra që janë shitë prej në për Amerikanë, që i kanë bëjë Amerikanë në gjithë Amerikë, në Itali, madhe Italianë, në Angli, në Austri, këtë libra shitë në për shumë shtetë e tjera, që din me lexu e nglesht, edhe ajo për shemull, për ata jam i knaqën. Nuk jam fort i knaqën me shqiptarë, se nuk është shita shumë në për shqiptarë, e kishtë me kemë mirë. I shala shqiptarët nuk e kanë venuës mës me bleket liber, pëse është liber antikomunist, se kur një gjotë mirë për komunizëm ati s'ke. Edhe jam plëtë të sigurët, edhe nuk e kam ditë për asë me shkru librin, se ata që e dojnë komunizmi, që simpatizojnë komunizmin, ata e di që nuk kamë një përqyjë një libre jenë. Ose kjo biseda jonë? Ose biseda jonë. Së mund është mi bakrit poplin me besu. Ata kanë patë një mund Jezukrisht të vëmë rëkollie dhe prapë se prapë e kryzunë. Që e patë në sritë vetë. Që është i birë i zëte, që ka patë në mënë në kryzëta. Pra në nuk më pa përshtypje. Une, për këtë liber, i herë falenderoj Luis Romano, ajo është italian, ajo ka shkru i zete një libra, ajo ka shkru të jetarë. Ole, kërshkojshim darë, me ta të i tregu në gjarjet e babës, në gjarjet e familjes, në gjarjet e mija, prej Kosovën, seminarën Romë, prej seminarën Romë, në kërpata vrasit, në Brooklyn, e në Burg, janina, dhe i ka shkru të pëse të shkru një libra. Dhe të dhe duhet më shkru e libra anglisht. Sepse o mirë që ta din tjetë, që ta din tje se shka do me thonë, që do me thonë vujtja e shqiptarëve, që do me thonë komunizmi. Së këta s'din, me i thonë Amerikanit për shemull, që su kur thashtë për pare që ka shku thmija në Bark Nonsë një tërnime, ka dojtë 20 vjeqarë, a ka me thonë his line, o të rajtë, është e pa mujtën. Në e pa mujtën. Me i thonë Amerikanit që kanë prit njëzit në resht për i të so bukë, e kur ka shku ati o sos bukë, a u desh me shku shvi pa bukë, të thënë, ato rajt, është e pa mujtën. Muzmija mi, su më kanë bezu të revonë që kemi pas
që s'kemi pas drita, s'kemi pas ujë mrena. A ne, edhe në shqiptarë, kemi shumë të mira, jemi shumë të mirë për njën e tjetit, por ka njës me hi një gjelozi, në vend se me ken i knaqën, në vend se me ken me mështet, ka hi një gjelozi, edhe tash po fillojnë, e kjo duhet më nalë. Në diaspor, në me shqiptarëve, gjelozia duhet më nalë. Ti ke pare ma shumë së unë, isha Allah i banë edhe 10 herë ma shumë. Ti e bo kongresmen, isha Allah bo është president. Po jo më bo ti kongresmen dhe me thonë në ardhë me Hishetina. So kërë gjopu në lirë. Jo, isha Allah bo është president. Unë s'duhet me kënë gjellëz, po duhet me pështet. Po jo me ta gjithë një gabim ma të vogën e me të luftuë me ato. Se do të thot tjë dhe mua ke mujë më në gjithë diqka sot më smarë. Gjithë kush ka gabin, gjithë kush ka njeri pa gabin. Jo, sigurit. Vete, adi kush nuk gabon. Ja, aj. No, adi kush nuk gabon. Aj si jo i dekon, aj s'gabon. Aj s'fol. Nisëm nga këto tash në moshën tuaj, dhe pse duke një shumë i ri, po i keni ba sa vjetle, jetoni New York, keni harmoni me njerës me shocni, ku i kaloni kohënat në për njëra, ka klube, shocjata, organiza, ku ma shumit e kaloni jetë në, ashtë jetë e organizuar në New York, apo ka fillu ala atje mu plokështit punët me bëksyrëzit kushtu në vetë? Unë e kam në shocni që i kam pas ka herë? 50 vite me ta, qyshë në Kosovë, qyshë të mi, endë i kam shumë, kaloj mirë me ta, kam në respekt, gjithë shqiptarët kanë respekt për mu, edhe vi shkoj, ju shkoj shpesh me pi kafe të njonit, të njonit, të njonit për lokalet të tine që më ju të regu që jeni të mitë. Edhe me i falenderu për respekt që kanë për mu. Ma shumë e ma shkoj për i shpisa e më shkoj në Bronx për shemëll, kam edhe italian shok që i kam shok në ushtë tash 34 vite, edhe shkoj, për të shqiptarët e të italian, një kafe ati, një salat ati, do ashtu, dhe e kaloj kohë njërë zakonisht mirë. Kur i telefonër njën i tjerit, për shemë më shku një mledhje, ose më shku një banketë, ose më shku një kafe, dita jeme është, nuk kam gjohë munges gjatë ditës time. Kur du me dalë, dalë, kur du me dalë, këshyri televizion, edhe e kaloj jashtë zakonisht mirë. Jam qetë, i qetë në zemër, jam një vend të mirë, jam një vend të mirë shumë. Për jetën ti me shpirtin tim jam një vend të mirë shumë. Nuk o mungën të kur gjohë shpirtnisht, natyresht pasonia tjetë gjohë se s'kam, por shpirtnisht jam shumë mirë, jam një level, jam në paqë me vetën, nuk kam kur farë të razime, në që se e shonë një kodër, unë e baj rrash. Se me hypë kodër më ratë e poshtë, e baj rrash e shkoj drejtë. Pra ne e kam një shoshni ashtë zakonisht mirë. Me dash një qka me ndryshua njëtën tuaj, si kur të kthehem i mrapë, qka kishin ndryshua? Keni gjanëri që ka me të mangut në jetë që se kini realizua? Përvec bashkimit kontar. Kisha ndryshu një gjanë, me papas me të sotit atëherë. Kisha ndryshu disa gjona që i kam bo, që nuk ka kërë nevoja me bo, por i kam bo, kuj nuk i kam bo keqë, shqiptarët i kam respektu gjithmonë, por ka shumë gjona që i dove thonë, kisha me bo një gjona, për shemëll shkollën, s'kam pavit me lënë, kam pavit me vazhdu edhe pse, vokacioni që kisha në Romë në seminar, nuk e kisha ma, po kam pavit me vazhdu në Amerikë shkollën, po nuk e vazhdova, ma ne i ranë disa vrasje, jo futbol e ashtu, edhe e ndërprejva. Aje ka qenë gabimin maj madhe i ka qenë i imi që nuk e kam vazhdu shkollën së kërë deshtë. Bised nga bised dhe po vim në përfundim të emisionit tonë. Në përfundim, Simon, jemi në prak të festës matë madhe komtare, që ajo në ka s'jelë pa mëvarsin dhe aty është formua shteti shqiptar, edhe pse i cunguar në atë kohë me një gjyshë Shqiprie, po prapë se prapë a ishte baza, trungu, dhe në prak të festës së madhe,
të pambarsis dhe krishtlindjeve dhe vitit të ri dhe bajramit të gjitha festave, çka ju thua shqiptarve në përfundim të emisionit të? Shqiptarve kam vetëm një gjamë e thonë. Të rrim dhe bashkum. Mos bojmë përqarje. Mos të përqarëm njënjën me tjetërit për punë të fesa, për punë partisa, për punë pasënisa, për punë të... Nuk është të vujë. Problemet tua janë tuat. Baj për veti. Mos janë ngarkua problemet tua ati tjetëri, se edhe i ka problemet e veta. Shenë Agustini ka thonë, në qëfë se i merë kretë njës dhe bocë, edhe ju thu, a sheni atë kosht madhati, shkën i gjuni problemet e juja ati, edhe ma ne shkën e merë dhe problemet që ju pëlqenë ma shumë ti. Të gjithë njërës kanë me gjujt problemet në atë kosht, por kur the me marë problemet, se cili ka me marë problemet e veta, se i doket ma letë se ati tjetërit, se ka të të lëfarë problemet. Na duhet me që mirë njëni me tjetërit. Na duhet me një mund njëni tjetërit. Na duhet me përkra njëni tjetërin. Jo me e ullë, por me më kam, se gjithë kush urzuhet. Por me më kam, kër e shedi kanë që urzuhet, mos i bjesh gëllim, më kamë, një mëj, se i me shqiptarë. Një me shqiptarë. Duhet pa tjetër na me pas harmoni njëni me tjetërin. Politika vjen e shkon. Bilat e shpiset, makinzi, pagun ti, si pagun Bajdeni, as Trumpi, as Gjonsoni, as Simoni. I pagun ti, e nuk i pagujt mija. Pra ne, na nuk duhet më qartë. Nuk duhet më prisht njëni me tjetërin për gjonat kota. Kemi të mira që na mojnë bashkë. Most t'i këshyrim ato të këshijat që na dojnë. Ata, aj kështë me kënë mesajë jem për shqiptarë, ku dhe që janë në botë, jo vetëm në mëri. Si për parë, si për Bajram, si për Ramazan, si për Krishtlindje, si për Vjetëri, si për Thanksgiving, për shdo. Pse përqenë mu festa Thanksgiving ma shumë se shdo fest jetër? Se është e vetë një fest që nuk është bo, si me thonë, nuk është bo fest materiale. Su kërë jënë bërë fjesë të tjera. Vjenë Krishtlinjan dhe si me lavdu të lumë një zëkrisht që ka ardhë mreti i bozë në tokë, ka linë prapë, na këshyrim kush përna bjenë një këmish, kush përma bjenë kravat, kush përma bjenë i parkë puca, sepse jemi bërë materialistik të tëpër. Pra nej, na duhet me nejt ashtu su kërë ka nejt gjithë mërë shqiptarët e nërshët. Me këtë fjallë dhe apelin që drejtoj miku im, që kemi kalu shumë kohë bashku në për New York, në Washington, Detroit, në për protesta për lirin e popullit tonë. Ishte vetëm një pjesë e historisë të ti, sepse Simoni ka shumë ma te për me tregu, po ne në një orë emision nuk mund t'i përfshinim të gjitha. Pra ndej ne, edhe në emën tu e falenderoj Simonin që patëm rastin dajmë disa menime së bashku me atë apelin e ti se jugore verior të kështenë e musliman, Kosovar, Shqiptar, Shqipëris, Malësis, Preshevës, Macedonis, gjithë Shqiptar jemi, gjithë një nanë kemi, gjithë një besim në Zotin kemi dhe në flamurin Shqiptar. Rënoshi ku do që jemi, urime, gëzure për shumë mod këto festa, gëzuar, kaloshi mirë, në familje tuja, me një apel që e lale musafiri jonë, drejt bashkimit gjithë Shqiptarve, drejt bashkimit komtarë, sepse kemi shumë, të përbashta, kemi shumë pak që në ndajnë, pra ndaj të shkojmë vetëm me ato që në bashkojnë. Falënderit dhe në emën tuaj, falënderit dhe njerë, Zotë Simon Qafa, që ishi musafir në emisionin tonë. Faleminderit shumë, edhe unë ju uroj çdo të mirë, jeni të bërë një punë të madhe për komunitetin, e ju lumët, vazhdojnë se puna mirë është, kemi gjithë nevoj për punë mirë. Edhe unë të përshëndes e t'i uroj festa ju dhe shikuzve tuj. Urime të pacit. Ishte knasi për mu që kalova këtë kohës bashkët me ty. Gëzuar, urime, ku do që jemi? Miru pashim në emisionit të. Miru pashim. Gëzuar.